Ish-banori i shtëpisë më të famshme në Shqipëri dhe më i komentuari Jozefin Marku ka treguar një anë të ndjeshme të vetes gjatë paraqitjes në një emision televiziv, ku bëri një gjest human që preku publikun dhe ndjekësit e programit. Përpara se të fliste për përvojën e tij brenda shtëpisë së famshme dhe debatet me banorët, Jozi kërkoi një minutë heshtje në nder të vëllait të ndjerë të Gjestit, i cili ndërroi jetë tragjikisht pak javë më parë në një aksident me motor. Ky veprim u konsiderua si një moment reflektimi dhe respekti, veçanërisht duke marrë parasysh marrëdhënien e tensionuar që Jozi kishte pasur me Gjestin gjatë kohës në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, ku debatet mes tyre kulmuan edhe me një incident fizik që u komentua gjerësisht në rrjetet sociale në gjysmëfinalen e spektaklit. Por pavarësisht konflikteve të së kaluarës, Jozi u shpreh se ndjen keqardhje të thellë për humbjen e pësuar nga ish-banori dhe se një ngjarje e tillë e tejkalon çdo përplasje të dikurshme. Ai theksoi se jeta është shumë më e vlefshme se konfliktet televizive dhe se në raste të tilla, solidariteti dhe empatia duhet të jenë përpara gjithçkaje. Gjestit dhe familjes së tij iu përcollën ngushëllimet publike në një moment të heshtur, që u vlerësua nga publiku si një akt i vërtetë njerëzor. Nga ana tjetër, ky veprim i Joz Markut i ka dhënë atij shumë komente pozitive nga fansat e Gjestit, por jo vetëm.